Pse? Ata Arben, hajt, në zona, në zona. Po dëgjon edhe banori, përshëndetje edhe një herë tjetër Arben. Po jam në shi, por në fakt po gëzohen pasi që banorët kur e kanë dërguar këtë ankesë, është mirë me qëllu në ditët kur është me shi, pasi që ajo zotri Xhafer që unë e kam pranë meje ka telefonuar dje din edhe ti, po ashtu dhe këtë ankesë kemi marrë edhe para disa ditësh me çështjen e ujrave të zeza dhe të kanalizimit. Në fakt pas këtyre raportimeve pothuajse që nga java kaluar, gjatë ditës së djeshme Arben, ka ndodhur një intervenim, e ka parë edhe vetë zoti Xhafer që tani do na tregoj detaje. Mirë, po sot nuk janë duke zhvilluar punime, por më detaje se çfarë është duke ndodhur dhe pse kanë mbetur peshqit pra në ujrat e zeza siç që kemi parë. Në fakt disa pamje dje, zoti Xhafer në përshi, faleminderit që na keni pritur. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. A të kthehemi pakës me pamje pakës tani për çfarë po flasim? Zoti Xhafer, a mundesh më na tregu se çka saktë është problemi, pasi që është një ankesë pothuajse e kamotshme edhe shqetësuese për juve banorët e Koroticës së epërme të komunës së Drenasit. Problemi është se këtë rjet kanalizimit, kjo është rjeti kryesor që vjen prej parkit biznisit. Edhe gjithmonë ja kanë lënë fojën qytetarëve. Qytetarët po ndërgjegjen, po s'është e vërtet hiç. Në mbikëqyrje të ministrisë është, na kemi shkuar edhe në ministri për shkak që saj se krejt kjo pjesë është ka qenë e bllokuar, ka dalë ujët e zeza për mi tuk. So, për shëfën e vetëm dje, pas kanë intervenu një vend që atje, pas pas kanë bo, hitë sen. Ju thatë që i këni pa disa... I kom po në dje, do maqina këtë, po unë e si mas informatave që i kom morë dje në komunë, kër jetë komu kry, komu riparu prej, po është atje ku mbyll e deri në altë rrethi ku ekzistojnë dy fabrika janë private, se që atje është defekti, se peshqit kanë rarë prej qatjeshit, që atje kanë qelë me siguri gypin në rjetin kryesor të fshatit, e edhe tani ujnat si ka rafshi, ujnat e kanë përcjellë dhe peshqit kanë hy në kanalizim, edhe ka orë deri të blokimi. Tash, kur intervenojnë, kur e përfundojnë këtë rjetë, unë nuk di, vetëm se dje kanë intervenu pas pak, s'pas kanë bonë një vend që ato, ma nenej nuk kanë, po është atje është imbyllën plëtsisht, deri në fund të atje ku të shkojmë i ka me sigurin një 200 metrat, jo ma shumë, 500 për i këtu vetë, është imbyllën këtë rjeti kryesor, që ka shdi me thonë për këtë... Do të Xhafer, rjetën e kanalizimit jo si banor, pasi që po thutë që ju kanë akuzu për shkak të mos ndërgjegjësimit ju, a e keni të lidhur rjetën e kanalizimit? E kemi, por nuk e kemi këtë fshatin përgjithësi. Një pjesë, dy lagje, tri lagje, po është atje në fund fshatit, rjetën e kanalizimin e derën hala në lëmë. S'kan ardhë hala me e kyshin qitë sistem. Këty janë dikon tri lagje që i derën unë të zezan qitë rjetë. Nuk ka shansë me mbyllë qytetarët prej shpijave që të rjetë se janë gypat shumë të mlaj. Po, gjithmonë vojnë një lonë qytetarët, e nuk është e vërtet se këty kanë gjithë zalë, kanë gjithë gurë, kanë gjithë thasë me pampersa, nuk ka shansë pampersin me përbini një shulle e një banjës një qytetarët. Po, këty hinë se kanë qilë manalt, atje te parki biznisit e kanë hapë gypin, më shprazë unat e që abje shi. Edhe hënë, të hënë, zotë. Ujrat, do më dhështë shirat atmosferik përzien bashkë? Përzien bashkë. Se përshin që shkanë pos me një atë. U mundunën me pështilë, djenë ka mu një pësit e kanë hape, janë të bu përshit, së është e vërtit. Përshit, na e dim ka kanë ardhë, po që shkanë ardhë, e kanë hapë, gypin, kryesor të rjetit, që vjenë pej parkit biznisit, edhe kanë hi përshit që ato dhe kanë dalë, që kanë përshit që ajnë qëzimit, ka qenë qëty, videoja ka qenë bashkë qëty. E, Xhafer e kishtë e më banori, apo? A vidun krejt kemë situatë? Po. Që ta është e unë e di që neve na intereson problemi, ama ku janë peshë që të burë? Se po na intereson edhe peshë që të ku janë. Peshë që të është, O Arben, dje pas kanë intervenu e pak, so për shëfën e me siguritani kur kanë intervenu i kanë jek edhe peshqit, se peshqit që atërën kohës, kanë poshë të shkujnë. Po thu që kanë arë, vish i kanë marë kan mar peshqit edhe kanë lonë problemina? Po me siguri se dje smuta me mri me ordhën e me i po, ata ka punojnë, të vesh i po është maqinat ka punojnë.
Lutëm, zeni peshqit, zeni ndër peshq me valin. Vali nuk e han peshkun, do më thonë se mendon që është keq. Edhe sidhi në redaksi peshqit, o val, sidhi peshqit në redaksi. Ne i peshq të matë, lutëm, asi që fari i premton të Uleksi. E, vesh në lëshof shumë. Arben, unë edhe zotri e Gjafer, basi Gjafer për i drejtojmë kështu, në ndonë me thonë vetëm një kufi i vogël, a i han peshqit, basi Gjafer. Po, vëllë, në zonë vetë edhe i ho. Ne i kakoleshi nuk i hajnë persit. Je i hajnë përse si janë ka voli, se anë i hajnë tjetë. Na i në mësun konzirma. Na më lëshu, ka mësi që i kanë jek persit i kanë lomi tuk. Ose i ka... Këti Roni, a mundet më nga përqil, pasi që jemi nga përshi vetëm polëshomi, Arben, se... Kena dol jashtë asfaltit. Po shkojmë, po rrezikojmë pak në për këtë balë. Arben, vetëm të shojnë peshqit, ako? Unë të menu, basi Gjafer, që kemi asfalt edhe ku marrë me pumat të bardha. Qysh po e komentën se na... Mira ke bote, a disi është pumat të bardha. A i kundra të zeza, si është e kënga? Temës, pro, a ka ndonë që... Që rapat jeshilta? Që livadhet. Po mërë, a disa... Po a disa mbetërina, o konë këti në për levadhe, bre, ka posë mës, që ta sheshe ka qelin që këtë këtë shia, dolë ka qelë vodë këtë, po janë dolë për i shokët e të urnët e zezë dhe ka qitë në gjëmë. Po dje këta paskan, dje paskan intervenu për shia të... Po e presim kamermarin me prime pamje, Ronin që ose mundësh. Vidja mund të levizor, Ronin, ashtë me sistem antishi, se po na i kamera, o valë. Po më leni pa kamerë, shkut me marë peshkë më leni dhe pa kamerë. Si është ajo? Jo, me sistem anti-shi është, Arben. Ok, në regull jemi, se... Ok. Është ajo thënja, edin në Gjafer, shkon shyta me i marë brinat. Hadë ma, apo vjen pak... Vesh të sigurojmë që janë që ta peshë që ta sigurojmë drekën, së Darben, unë e basi Gjafer. Wow. Këtu kanë qenë bashkushpënuar dje. Që ka qelë vinaj, që shohë dje gypin që e pas kanë jekë, që e kojë dëmëtum, që ka e pas kanë jekë dje e pas kanë ponu këtë, e peshë që tash, që ka qelë vodën këtë këshia këtë, me shku ujnët e zeza që tu janë dollë, pejtë që ti në shokit. Po shijet edhe qarqë. E ka qelë vinaj edhe ka shku në lëmë. Vesh mësë me morë livodhen kënenaj. Po dje pas kanë intervenu, peshqit asha i kanë hikë. Asha kanë posë që ty peshqit janë gonë që të venë. Janë dollë, pejtë që ti shokit, janë dollë peshqit edhe. E ka po dhe në qëzimi për egzistën. A i ke vetë banore të kërëticës që ka kanë posë promë për darkë? Ja, si kanë morë. Ja, nuk i kanë morë, nuk besoj se këtë janë tonë maraklit peshqit. Peshku drejt për drejt nga Drenica. Këtë qështje do sigurohemi që do silim. Nga Drenica me dy Drenicak, në fakt. Arben, për gjithë këtë qështje, për këtë problem, do e sjellim sigurisht materialin edhe përgjigjen e Ministrisë së Ambientit, pasi që asoj vetë se i takon, zoti Gjafer edhe dje ka qenë në komunë dhe i kanë larguar të gjitha kompetencat, apo ju zë...